me prezencën e komisionerëve janë të gjitha në rregull dhe në këtë pikpamje nuk kemi patur absolutisht asnjë problem. Theksoj sidomos në pjesën e shpërndarjes së bazës materiale, nuk është konstatuar asnjë lloj problematike dhe të gjithë qendrat e votimit kanë qenë të pajisura me të gjithë bazën materiale të nevojshme për të zhvilluar procesin e votimit. Lidhur me numrin e operatorëve që do të përdorin pajisjen e identifikimit elektronik të zgjedhësit, ashtu siç është theksuar edhe nga komisioni në dalit të komisionit shtetëror të zgjedhjeve edhe një ditë më parë, ka patur disa qendra votimi të cilat nuk kanë qenë të pajisura me operator. Këto janë disa qendra votimi të cilat ndodhen në zona të thella ku infrastruktura ka qenë e vështirë, po për të siguruar edhe ka bërë të pamundur ndoshta edhe për shkak të kapaciteteve njerëzore që në këto qendra votimi të kishte operator për paralizimin PEI. Gjithsesi në këto qendra votimi nuk ka ndonjë problematik sa i përket procesit të votimit dhe lejimin dhe krijimin e mundësisë së qytetarëve për të shprehur vullnetin e tyre përmes votës, pasi procesi votimit në këto raste vijon sipas procedurave që janë bërë gjithmonë në mënyrë manuale. Duke patur parasysh që procesi është në dinamik, më lejoni që të them deri tani ka patur disa problematika në disa qendra votimi dhe bëhet fjalë nga 5199 qendra votimi, rreth 230 qendra votimi që ka patur problematika të tipit ndoshta edhe për shkak të presionit, por ndoshta edhe mos të pjesëmarrjes së tyre në trajnime të organizuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nga ana e operatorëve, problematika në përdorimin e pajisjes së PEI. Këto problematika po përpiqen të zgjidhen edhe janë dinamike në KQZ apo merr të gjitha masat që t'i zgjidhi dhe procesi votimit të vijoj pas një lloj problematike dhe të ketë mundësi që qytetarët të votojnë lirisht dhe pa pengesa, edhe pa pritur në radhë. Më lejoni të them që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përmes platformës aplikacionit KQZ, që mund të gjendet lehtësisht në platformën iOS edhe Android, mund të shkarkohet nga të gjithë qytetarët, por kjo platformë është kryer edhe një rrugë komunikimi mes të gjitha komisioneve të niveleve të dyta dhe të treta me KQZ-n, çka do të thotë që i gjithë informacioni që ata do të përcjellet orë pas ore apo minutë pas minuti, do të jetë në kohë reale, jo vetëm në aplikacion, por edhe në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili do të ofrojë informacionin e nevojshëm qoftë për pjesëmarrjen në votime, çka do të thotë që do të keni një panoramë të plotë në lidhur me numrin e zgjedhjeve për çdo qendër votimi, sa për sa qendra votimi është dhënë informacioni, do keni edhe një përqindje edhe nga pikpamja vizuale. Po ashtu do të keni mundësinë të njeheni edhe me informacione të tjera përmes faqes zyrtare. Gjithsesi, KQZ-ja është në komunikim të vazhdueshëm me të gjithë KZ-t apo komisionet të qendrave të votimit dhe në ato raste që ka problematika, po përpiqemi të zgjidhim në kohë të shpejtë. Në fjalën time theksova që në 100% të qendrave të votimit, në 5199 qendra votimi, thash nuk kemi patur asnjë problem dhe e theksova këtë nga pikpamja e prezencës së komisionerëve, nga pikpamja e prezencës komisionerëve apo bazës materiale zgjedhore, për shkak se vitet e shkuara kjo ka qenë problematika në rastet kur ne nuk kemi patur fillimin e votimit. Edhe më pas theksova dhe ritheksoj, në ato qendra votimi ku mund të jetë vonuar procesi i votimit apo mund të jetë pezulluar për momentin, ka ardhur si pasoj e përdorimit të pajisjes PEI nga ana e operatorëve, të cilët ose nuk kanë qenë të vëmendshëm në trajnimet tona, ose nuk kanë marrë pjesë në trajnimet tona, çka ka qenë detyrueshme, por për shkak të kohës ne jemi detyruar që edhe në ato raste kur nuk i kemi pasur mirë trajnuar të kishim. Këto janë problematika që vinë vetëm për shkak të përdorimit nga ana operatorëve, gjë që janë të zgjidhshme sepse të gjithë teknikët përkatës nga KQZ-ja janë dërguar në vendin përkatës, po dërgohen në vendin përkatës. Duhet kemi parasysh që identifikimi elektronik i zgjedhësve është hera parë që zhvillohet në Shqipëri, zhvillohet në të gjithë Shqipërinë, pra praktikisht në të gjithë territorin e vendit, dhe mendojmë që përveç se është një risi, ndoshta edhe presioni apo ndjesia e ndonjë përgjegjësie të lartë nga ana operatorëve ndikon që ata të stepen apo të kenë problematikë në përdorimin e tyre. A keni ju të dhënat aktualisht sa qendra votimi po identifikohet manualisht pasi operatori nuk
Me asa unë kam informacion deri në këtë momente, sepse informacioni mund të ndryshoj nga minuti në minut, sepse pjesa tjetër e administratës KQZ-s janë në komunikim me ata, me gjithë pjesën e KZZ-ve edhe të KQV-ve. Me asa unë kam informacion deri tani, janë dikute rreth 100 qendra votimi, plus minus, kjo do mbetet për ta saktësuar, dhe mbase pak më pas do të jap këtë më të sakt, janë rreth 100 qendra votimi, të cilat nuk kanë qenë të pajisura me operator, për shkak se janë në zona të thella, për shkak të infrastrukturës, mungesës kapaciteteve njerëzore, dhe është filluar procesi votimit manualisht, siç e kemi bërë gjithmonë. Jo, nuk ka patur problematika. Mendoj që prononcimi i komisionerit një ditë më parë ku theksoi që edhe në rastet më specifike apo në një rast ekstrem ku mund nuk mund të ketë energji elektrike për ndonjë moment caktuar, ato janë të tilla që ofrojnë monitorim edhe gjatë asaj periudhe. Kështu që kjo pjesa është e zgjidhur dhe është një garanci për procesin në fund fundit. Me aq informacion sa kam unë deri tani, jo, nuk ka patur ndonjë problematik. Po jo, në përgjithësi zonat e thella të qarqeve të ndryshme, nuk është se ka një qarq specifik, janë disa zonat të thella, fshatrat e thella që janë në qarqe të ndryshme. Ju faleminderit. Dëgjuam një reagim të parë të KQZ-s përmes dhënësit të saj Trilona Hoxhaj.